Në familjen Mramori atmosferë dhimbje së thellë. Në Kolovicjush nga orët e mëngjesit, e tërditën qytetarë të shumë të ngushëllonin familjen Mramori. Të afërm dhe miq po ju qëndrojnë pranë në këto qaste të rënda. Por një ditë pas vdekjes tragjike të dy fëmijëve, vëlla e motër Florenta Mramori 13 vjeçare dhe Florent Mramori 11 vjeçar, në një grop të mbushur me ujë në Kolovicë të Prishtinës, mbesin shumë pikpyetje për këtë tragjedi. Policia e Kosovës gjatë ditës nuk humtoi ndonjë hollësi të re, deri më tani nuk ka ndonjë të arrestuar apo të dyshuar. Hetimet e mëtejshme në base do të hedhin më shumë dritë mbi këtë aksident të rëndë. Në pushtetin komunal të Prishtinës thonë se po presin pikërisht rezultatet e hetimeve të policisë, që do të ndryqonin rrethanat e vdekjes së dy fëmijëve të familjes Mramori. Po, detajet se çka ka ndodhur dje, po i presim raportin prej policisë që ta dim në detaje se çfarë ka ndodhur dhe ku qëndron faji. Ne si komunë e Prishtinës kemi deklaruar që dje se jemi të gatshëm të ofrojmë të gjitha mundësitë dhe ekspertizën tonë që të ndihmojmë në çfarë do të qoftë. Ajo që ka ndodhur është një fatkeqësi, ku ne si komunë e Prishtinës, edhe pse drejtoria e inspeksionit ka bërë jashtëzakonisht shumë që të parandaloj këto raste, dje kemi parë që ka qenë pamundur të parandalohen. Vdekja Florenta dhe Florent Mramorit ngjalli reagime të shumta. Avokati i popullit dhe koalicioni 22 organizatave jo qeveritare për mbrojtjen e fëmijëve kërkojnë hetime efektive. Kjo ngjarje alarmon për rrezikimin e jetës së fëmijëve. Theksojmë nevojën që të gjitha komunat, institucionet qendrore, kompanitë dhe individët të ndërmarrin të gjitha masat e duhura për të ofruar ambient të sigurt për qytetarët e saj, veçanërisht për fëmijët. Drejtori i inspektoratit të komunës së Prishtinës, Xhelal Sveçla, mbrëm dha dorëheqje. Tha se jeta e tij nuk është njësoj pas vdekjes së fëmijëve Mramori në tragjedinë në Kolovicë. Tha po ashtu se ndjen përgjegjësi njerëzore. Zoti Sveçla dje ka dhënë dorëheqje për shkak të përgjegjësisë morale dhe njerëzore të cilën e ka ndi, jo për shkak të fajit dhe përgjegjësisë ligjore apo profesionale, për shkak se nuk është fajtor për këtë që ka ndodhur. Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinoru përgjigj vetëm në formë elektronike pas tragjedisë së dy fëmijëve Mramori. Deri më tani nuk kemi pasur asnjë njoftim, denoncim a paraqitje të veprimtarisë së ndonjë kompanie në lagjen ku ndodhi fatkeqësia. Asnjë nga operatorët në këtë pjesë të qytetit nuk ka pasur leje nga ministria jonë. Një tragjedi e ngjashme ka ndodhur edhe vitin e kaluar në fshatin Sërbice Ulët në Prizren. Me çrast kishin humbur jetën dy fëmijë të familjes Bytyqi, Leutrim Bytyqi 11 vjeç dhe Leonard Bytyqi 8 vjeç. Rasti është në shqyrtim e sipër në organet e drejtësisë. Familja Bytyqi fajson për këtë tragjedi një ndërmarrje prodhuese të tullave si shkaktare kryesore të mbytyjes së këtyre dy fëmijëve në një grop të thellë të mbushur me ujë.